Para e cila është jashtë qytet dhe do na informoj lidhur me saktësimin e motit për ditën e sotme, por gjithashtu do ta njoftoja edhe me ngjarjet kryesore që do ta shënojnë ditën. Përshëndetemi me Florën, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Flora. Mirëmëngjes edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit. Shi po bie. Të ko. Po, po, po. Ku gjendesh? Po bie, shi e ko edhe erë. Jemi te pjesa e veternikut që lidhe me autostradën. Mirë. Çfarë treja shkemi? Sot është para parte jetë moti vranët, rreshjet e shiut do të dobësohen dukshëm në gjithë territorin e vendit. Në fundjavë parashihet e kemi masa të ftohta të ajrit me origjinë nga veri i kontinentit, gjë që do të ndikojë dukshëm në uljen e temperaturave në të dy vlerat ekstreme. Rreshjet e parashikuara për fundjavë parashihen të jenë në formë dëbore. Për ditën e sotme, temperatura minimale shënon 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 9 gradë Celsius. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, në Prishtinë temperatura minimale shënon 4 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 8 gradë Celsius. Në Pej, po ashtu, temperatura minimale shënon 4 gradë Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 8 gradë Celsius. Në Prizren dhe Gjakov, temperatura minimale shënon 5 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 9 grad Celsius. Në Istok, temperatura minimale shënon 4 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 9 grad Celsius. Në Junik, po ashtu, temperatura minimale shënon 4 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 8 grad Celsius. Në Dragaș, temperatura minimale shënon 3 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 7 grad Celsius. Në Ferizaj, Gjilan, Kamenic, Podujev dhe Mitrovic, temperatura minimale do shënoj 4 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 8 grad Celsius. Dhe në Malishev, temperatura minimale shënon 4 grad Celsius, ndërsa maksimalja do të arrijë në 9 grad Celsius. Ky është edhe parashikimi i motit për ditën e sotme. Shihet që ka dhe erë shumë atje dhe nxitosa për ngjarjet kryesore të ditës, se shkoj ëmbrella po më duket. S'po ta shohim fytyrën fare, s'po ta shohim. Po s'po të merë era. Jo, jo, shpresoj të mos a marr era, çikën ta mam puna. Ai ke edhe ngjarjet aty, në qoftë se nuk i ke, atëherë më duket se i kemi në studio i themi në qoftë se eventualisht ka shumë erë. Si thua? Ha? Po, e kem edhe ngjarjet e ditës Alketa, po kisha probleme telefonin për shkak se i gjithë më është bërë me ujë, me shi. Më vjen keq, a mund t'i lexosh tash dhe tash? Po, patjetër, patjetër. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti pret në takim përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Kshilltarët për politikë të jashtme dhe siguri të kancelarit të Gjermanisë Olaf Scholz dhe presidentet e Francës Emmanuel Macron, Jens Plotner dhe Emmanuel Bonne. Kshilltarin diplomatik të kryeministrit të Italisë Francesco Maria Tallo dhe zëvendës ndëmbë sekretarën e shteteve të bashkuara për çështje evropiane dhe euroaziatike dhe njëherësh të dërguarin e posaçëm të shteteve të bashkuara të Amerikës për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Instituti Kosovar për qeverisje lokale publikon analizën shërbimet sociale në komuna trendet e financimit 2010-2023. Ngjarja zhvillohet në orën 10. Dhe ngjarja fundit për ditën e sotme, Oda e Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës organizon garën e kuzhinjerëve. Ngjarja zhvillohet në orën 9:30. Këto ishin edhe ngjarjet kryesore që do të zhvillohen për ditën e sotme. Po, Flora, sot ka qenë një terren i vështërsuar për ty, se me shumë probleme e ke realizuar lidhjen për shkak të erës, natyrisht që po frym, po gjithsesi ishte një shërbim konkret të detyrës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të mbajmë më gjatë. Dëgjojmë më vonë. Faleminderit edhe juve.